Kush bjen më shpejt në dashuri, vajzat apo djemt? Femrat bjen në dashuri. Se? Po se ata dilaton se bjen në dashuri, dëgjon. Po edhe ne bjemi në dashuri shpejt me femrat. Ne meshkujt dashurojmë femrat shumë, i fort. Sa erë dush ti, e sa erë dum ne. Lini femër me një femër, njërën tjetrën. Çunat mi? Po pse çunat? Po ashtu pra se çunat, dashurojmë. Sa herë keni rënë dashuri? Sa herë më shumë dhan mundësia. Meshkujt. Se meshkujt. Bien, sepse i ndjekin shumë instiktet e dashurisë. Sa herë në jetë mund të dashurojë njeriu? E përditshme. Përditë. Me pa... të njëjtën apo me të ndryshme? Me të njëjtën, me bukën e vjetër. Na, mendoj që janë femrat. Nga që femrat janë ato që të japin gatshmimet e para që një mashkull të shkojë ta ndjeki, që një mashkull të vazhdoj të flasi. Po më fort kush dashuron? Mashkulli. Po nga që mashkulli nëse ka një femër për vetë, ai do bënë çdo gjë që femra e tij të ndjejë mirë. Njët më dashuroj njëriu. Tashi, legjenda thonjë që një, po, në të vërtet, nuk e di. Vetë sa e kemi dashuroj? Një, për mendi një. Sa herë me nosa do bjesh në dashuroj? Ja, lem kohës këte për të thonë. A me nosa do kemi dashuroj dy? Unë po flasë për vetën, edhe si që po të themë, është diçka që di ngjitet kohës për të thonë. Po, asë njëri. Po, që lidhe ka kjo, s'ka, nuk ka, nuk i dihet, asë njëri, është kimi.